Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim. Sot do t'ju shpjegoj se si bëhet buka me banane. Për këtë recet kam përdorur 4 banane, të cilat janë të pjekura mirë, siç e shikoni. Dhe duhet të jenë të ndënjura, jo sapo i keni bler dhe me gjethe jeshile. Po duhet të jenë zverdhur mirë. Në fillim ringrofim furrën me 350 gradë farat ose 120 gradë Celsius. Këtu është buka e përfunduar e pjekur, ja se si duket. E merr gati 1 orë për të pjekur, në disa raste më shumë se 1 orë, varet nga furra që keni. Bananet duhet të kenë afërsisht të pamjen, pra kur i shtypim të jenë të pjekura mirë. Në fillim marr 2 gota miell bukë të zakonshëm. I masim me këtë gotën, e cila përmban 2 gota. E i hedhim në një tas. Në fillim përziejmë përbërësit e thatë, pra miellin. Tani do t'i hedh sheqer, 1 gotë sheqer. E më pas shtoj, kjo është baking powder, ose si të quhet pluhuri për pasta, ose pluhuri pjekjes. I hedh 2 lugë nga kjo. Edhe gjysmë lugë sodë buke, baking soda. I përziej mirë, që të shpërndahen gjithandej. Dhe në fund, i shtoj dhe pak krip. Mund të shtoni gjysmë lugë çaj, krip, ose më pak sa t'ju kapin gishtat e dorës. Edhe krip. I përziejmë përsëri dhe i heqim më njanë që të bëjmë përgatitjen e bananes. Me bananen do përzihen përbërësit e lëngshëm. Në fillim i shtypim bananet, kush dëshiron mund t'i shtypi me gjithë lëkurë, që të jenë gjysmë të gatshme. Pra i qëroni nga lëkura dhe i hidhni në një tas. Unë i kam shtypur me pirun, ju mund të përdorni edhe shtypsin që mund të bëni pure ose diçka tjetër, çfarë t'ju nevojitet ose çfarë t'ju shkoj përmbar. I shtypim me pirun, s'ka nevojë të bëhen tamam si pure, po derisa të bëhen afërsisht si pure. S'ka nevojë të jenë. Në këtë lloj recete nuk ka nevojë të përdorni mjete përzierësa me korrent ose me bateri. Duhen përzierë lehtë, nga pak me dorë. Tani i hedhim dhe 2 vezë. Mundësisht vezët të jenë të freskëta ose të ndënjura në temperaturën e dhomës. Edhe gjysmë gotë kos, ose 4 lugë të mbushura plot. Mundësisht të jetë kos i trash, jo me lëngë, sepse banania e mban mjaft të butë dhe ka lagështirë për brumin. Dhe fillojmë t'i rrahim. Këtu mund të shtoni edhe gjysmë gote gjalpë të shkrirë. Mund të shtoni edhe vaj, por gjalpë është më i mirë. Unë nga gjysma e gotës së gjalpit kam përdorur
Në gjysmën e gjysmës, dhe me thënë për t'ja hedhë përbërjes brënda, kurse pjesën tjetër e kam lënë për të lyer tepsin, edhe për t'ja hedhur pak përsipër. Tani masën që përgatitëm të qullët me banane, vezë dhe kosin, me gjalpin, ja hedhim miellin. Marrim një shpatull dhe e përzijem shumë lehtë. Nuk ka nevojë të rrihet shumë siç bëhet me revanit e tjera, por përzihet lehtë derisa mielli të lëngështohet, të përzihet me lagështirën që ka masa e bananës. Është një recetë mjaft e thjeshtë dhe shumë e shijshme. Dhe koha e pjekjes është pak e gjatë, me 350, siç e thash më sipër, 350 gradë farat, ose me Celsius i bie 110, 120 afërsisht. Dhe merr 1 orë ose 1 orë e gjysmë, sipas sobës që keni. Pasi ka ardhur në këtë formë, pra, marrim tepsin, e cila duket si formë e bukës. Dhe shkojmë këto tepsit e bukës. Është pak e thellë. Ka dhe më të cekta, por mua më ndodhet kjo e thella. Dhe lyejmë me gjalpin që ka temperaturën e dhomës, ose nëse nuk është direkt nga frigoriferi, mund ta ngrohni në mikrovalë për 20 sekonda. 10 ose 20 sa të zbutet. Dhe lini tepsin me dorë, tani edhe masën e brumit që kemi përgatitur për bukën. Dhe unë preferoj të hedh pjesën tjetër të gjalpit nga sipër. Me copa të vogla mund t'i ndani me dorë, nëse gjalpi është i butë, ose mund ta shkrini sipas dëshirës. E kështu soba ka arritur temperaturën 350 gradë, edhe e futim për ta pjekur në furrë. Ka arritur temperaturën dhe e gradojmë për 60 minuta. Ja dhe pjekja ka përfunduar, e kam kthyer. Duhet ta lini në fakt 10 minuta në tepsi derisa t'i ulet pak temperatura, pastaj ta ktheni dhe ta hiqni nga tava, edhe ta lini për disa minuta të tjera, sepse nuk duhet prerë nxehtë. Mund ta provoni nëse është pjekur tamam me një bisht me pirunin, ose me diçka të hollë, një shkop të hollë, nga ato që kruani dhëmbët. Mund ta shikoni që nuk është e butë fare nga brenda. Ka arritur pjekjen. Dhe ku e prisni dhe ka shije vërtet shumë të mirë. Kjo recetë mund të bëhet edhe duke i hedhur miellit kur e përzini me arra ose me rrushtë të thatë, si të dëshironi. Faleminderit për vëmendjen. Ju bëftë mirë.